Si të duk telefonata e Krisi, dhe pash që ishe ullja në vërdat këtu të zënë cepa duke qajt, kishe ullë kokën, Shiko, ishe... dhe, ti do të kesh parasysh i gjo që kënë pytë për krisë, mu ti më detyrohesh mu, shumë. Më detyrohesh Shumë. vërtet shumë, sepse është i lloj psikopati Jo. dhe ne që i japim I kohë japim nga kohë rëndësi këta këtu. si, po po japim rëndësi, flasim Ne për japim atë, se pra si fem. ndoj njeri ju nuk duhet flasim më dhe, Jo, ne ne flasim do fare, flasim si e kupton gjithë është, janë është për ne janë gjithë lojtarë aty dhe ne do t'i konsiderojmë gjithë lojtarë dhe do t'i japim secilin atë që analizën që i Po pra, e meriton, po kupton? Nuk. ai është i njëjti më valla, si ditën e parë deri në fund çat çka mund të flasim ne për atë. Ha, pi, fli gjumë. Mëso dy rreshta përmes të dhoma rrëfimi, dil për jashtë, na tërroj boj çarap, shko, ha, pi, fle gjumë. Prap, kjo është për ditë. Ndërkohë, Emily thotë Kristi ka qarë, a e dini pse thotë? Pse nuk më rrinë femrat mua, o vla, qa ka më thotë? Është Pse s'më rrinë femrat, mund ta them me fjalët e mia thotë? Nuk që e ka femër, nuk e them. e thotë Është atë, ashtu zonjush. Është ashtu, është një si them një organ maskullor. Nuk jet veç pëlqi. Jo. Aha, E okay, në rregull, në rregull. pra. Në rregull, nga që duke me nuk të revoltën tënde Po për thashmë këngjë se. shko me një umërla. Jo, e mendova thashmë se kishe Nuk për jam nga ata tipën. fakt e kishe për në një kështu. Nëse. E pra Nëse. ju, nene shqiptonë që Atë jeni. Kristi kishe telefonat me Tiatin, me Bertin. Po, me E Bertin. përshëndesim kudo që ndodhet Bertin, nëse na Po, dëgjon se pa tjetër, kjo është kemi ndër informacione rreshtat që na duke na dëgjon. tjekur. Është duke na dëgjuar, e di, e kem ndoshta Po. jo tani, por ndoshta më vonë mban shënime dhe di Shko të që flasim. shkon ja Shiko. tre ja thot edhe Kristit. Po çka Shpërndani këshillash? live-in E shpërndani live-in, çoni mesazh gjithë ju, ë, gjithë ju të Bertit. që jeni duke na ndjek, merrni live-in, çojeni Bertit, t'i japim, ne t'i Gjithë. hapim sytë, çka çuni ka. 242 shpërndarë të Bertit, Po, çuni direkt e një Berti me vrap. me mesazh të poshtë, Po. ndrop çuni, jep dorëheqje Jo, nga jo, çuni. jo, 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 jo. Patër, ç'a mund t'i ketë dhënë, ç'a këshillesh? Tu mos ka dal tani, është vërtetu kjo që ne kemi thënë që Berti është ai PR-isti i Kristit. Po i më vlasht, ta ishtë. Po të Po shtej që kemi pranoj, shumë Berti s'do të qikur. pranoj, të paktën të dilte e shoqja vetë, mos pranoj dhe Berti, për dire sa i kishte edhe relat më të mirë me të omën. Shikot se Berti është kapo të që komandon. Aja, gjosi, si Kapi tha di një rast, kapo. unë jam shumë krenar për ty, për ato që farë të kam mësuar, që farë të kemi mësuar në shtëpi. Këtonë, aje vazhdojnë 32 vjeqë, që am kam su babi. Unë 32 vjeqë kam I qenë thonë gjysma jetës qef babi, thonë adultit, jam ëh, adult, këtonë. gjysmë jetë tjetër të adultit, të moshës adultit, kur ke mush moshën e pjekurisë. Thonë ai vazhdon akoma Ti atë. se jazë laq, a i rronë shqiptarë dhe laq, 65 vjetë, 70 vjetë, a i gjusë me vjetë, a i fle me mami, babi.